What is this? Fish from outside the nation. Inch? Se pasta të këtë e kalonik të esmeni. Dhe e zënë manë këtë më në ansaca, zërë. Që e hamarë? Asë mund këtë asë mund këtë asë mund këtë asë mund këtë. Asë mund këtë asë mund këtë. Asë mund këtë asë mund këtë asë mund këtë. Asë mund këtë asë mund këtë asë mund këtë. Asë mund këtë asë mund këtë asë mund këtë. Asë mund këtë asë mund këtë asë mund këtë. If he's under arrest, step back, not signing the ticket. Për zemblin e lë, kërkit gërin, do gjurë dhes, kes katë ta. Me hem patër i rdoshës kisa bëtë, të stejn të inqerka. Am pur në rëvshu i rëkurckës, u katë hëmirajnë të gjitë. Sërti dëhovu të inqankov, kishkës goha ciri marmënitë. Jesu zume min që rabot, tërvel këzan murat. Mi janë të edu, im sirekan. Mi këqin zinit s'ku ishkatë.